Të gjitha ta fermero se subjekte të interesuar për tokë bujësore mund të përfitojnë nga toka shtetërore të cila do të jepen me qira. Ministria e Bujqësisë ka hapur aplikimet për rreth 20.000 hektar tokë, e cila është shpërndarë në të gjithë vendin me çmime që variojnë nga 5.000 lek deri në 22.000 lek. Ministria e Bujqësisë ka rreth 20.000 hektar tokë bujqësore në përgjegjësi administrimi me destinacion dhënien me qira. Janë dhënë mbi 40 kontrata të cilat funksionojnë. Në rastet kur për tokën bujqësore shtetërore ka probleme pronësie në ligj është parashikuar ndërprerja e procedurës së qiradhënies. Në territoret për të cilat neve do të japim tokë, do të japim kontratat e qiras, nëse paraqiten pretendime nga ish pronarët, këto sipërfaqe automatikisht do të zbriten. E njëjta gjë vlen edhe në rastet se edhe pas periudhës së lidhjes kontratës do të evidentohen probleme të tilla, do të zbriten. Parcelizimi i tokës është një tjetër problem pasi shumë subjekte kërkojnë sipërfaqe të mëdha për të investuar. Pavarësisht se ne kemi pak të fragmentarizuar tokën bujqësore në territore të caktuara, këto ngastra janë pranë njëra tjetrës, që të cilat, megjithëse kanë numra të veçantë, ato mund të përbëjnë një blok. Dhënia me qira e tokës ka një afat në bazë të kulturave që mbillen dhe në këtë mënyrë jepet për 30 vite kur përdoret për pemtore dhe bimarash dhe 99 vite kur përdoret për ullishte. Vlera e dhënjes me qira e tokës bujqësore është e lidhur edhe me zonën ku ajo ndodhet.